Erwin Bulgut ek tobie. Joyce Scherman e Tanve. No schema! Gotitja Sani! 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 Sponda në fesin të ero! 9-0! Super! Super! Super gol! E mrekullosh me schema! Fantastik Sani! Qfar gol I vich! Që ka bërë 3.000 km për talu këtu Shumë qartë dhe shumë saj Super, kombinacion perfekt Goditja perfekt dhe e Saliut Ervini vepon shumë drejtë dhe shumë saj Koordinimi shkëllqyrë Po të shikosh të kombinacioni që kam bërë Një kjo gjë është e paramenduar Do të thotë që taktikisht është zhvilluar shumë herës në vitje Kjo është